e kërkova veten në rrugë të shkelura. Nuk e gjeta. Nodh kryqin në parë ku dikur kisha humbur. Nuk e gjeta. Më pas shkova ta kërkoj të shtëpia ime vjetër aty, kundër gërmadha mund të gjenje gjithçka. Përveç me. Pash të vdekurit gjallë së bashku, të më përshëndesnin, të njohurit pa njohuri, pash të gjithë, por... Po jo, vetëm time nuk e gjenja. Shkova më pas tek shkolla ime e harruar, aty ku mësova për herë të parë të shkruaj emrin tim. I pash të gjithë miqtë e mi të vjetër, por unë nuk isha. Thash, me siguri do t'jem aty për balë shkollës, tek kafeneja që dikur ishte pasiqeri, aty ku për dit shioja pastrat 5 lekshe, base do t'isha aty. Por jo, jo nuk isha. E u hodha në përmale, në përfusha, duke bredhur gjithë vëndet ku kisha shkuar, ma dje shkova edhe në disa vënde që nuk kisha shkuar, kur po, që ekzistonin në fantazin time, si dëshire zjarë dhe asaj kohë. E nuk e gjeta përsëri. A keni ndonjë cigare, zotëri? Befas të gjojnëse? Një palë pantalona të holla, para të timër të ftohtë, këpucë të grisura, një pulovër e punuar me dorë, po mjaft e rrjepur nga koha, dhe brenda një trup i holli, një plaku të vojtur. I dhash gjithë paketën, madje edhe çakmakun. E gjeta vetën time, që nuk ndjen të ftohtë, të ulur aty tek stolat e lulishtes, por ja nuk kaluan as 2 minuta, ndjeva të ftohtin që më kishte depërtuar gjën kock. Unë grita, e vazhdova të ecë. O, zot, thash, jam gjallë! Po mirë, më parë, a isha. Thua, kështu valë, tjetë,